Mirëmbrëma edhe njëherë të nderuar teleshikues, miq të emisionit Ora Kultur. Jemi këtu në studio drejt për drejt në këtë bisedë, siç edhe e paralajmëruam, një bisedë drejt për drejt me autorin e librit që së fundmi është hedhur në treg, Heshtja dy fisht e vërteta për armët kimike në Shqipëri, pikërisht me zotin Carlo Bolino. Mirëmbrëma dhe faleminderit që pranuat ftesën zoti Bolino. Mirëmbrëma. Është kënaqësi për mua që t'ju kem në studio për të bërë një bisedë për librin kryesisht, sepse kjo është arsyeja kryesore, por unë do shpëzoj rastin që ju kanë në studio për të bërë një bisedë pak më të gjerë, në shtrirë në kohë, sepse jam interesuar t'ju bëj shumë pyetje. Ju jeni një personazh i rëndësishëm në fushën e gazetarisë, jo vetëm në Shqipëri, por edhe në vendin nga ku vini në Itali. Dhe jam i sigurt që ky libër është fryt në një farë mënyre i një pune të gjatë, i shumë viteve punë si gazetar. Dhe dua të shkojmë pikërisht te ato vitet e para. Si ka qenë kontakti juaj i parë me gazetarin? Ka qenë një pasion, ka qenë një rastësi apo ndonjë traditë familjare? Jo, absolutisht jo traditë familjare, pse babai ishte mjeku, mamaja ishte shtepiake dhe s'kishte asnjë lidhje me gazetari në familje në time. Unë kishte filluar si pasion për të marrë me puna e radio private, ishte koha 75-77 në Italia, ishte radio të parat e privatet. Dhe rastësisht ka ndodhur që një ditë kishte nevojë për ta bërë një edicion i lajmesh në radio. Unë kishte 16 vjeç dhe unë provisua pak a shumë si gazetar dhe pastaj kështu e kam filluar. Në 17 vjeç e kam filluar ta punoj në një gazeta dhe pastaj e kam vazhduar gjithmonë me një pasion që është duke rritur gjatë vitet. Është shumë interesant ky lloj fillimi. Po duke patur parasysh moshën tuaj të re, mungesën le të themi të një kualifikimi, edhe të themi ato eksperiencat e para, ju folët për radiot në ato vite në Lecce, do më thënë ka qenë radiot e para, e cile ka qenë natyra e problemeve të gazetarisë në atë periudhë, të natyrës të gazetarisë radiofonike, por në përgjithësi të gazetarisë në ato vite në Itali? Po, unë besoj që një gazetar që formohet me shumë në për rrugat se sa në për shkollat. Pra, rruga e gazetarisë është dhe rruga e lajmeve është rruga më e mirë për ta bërë gazetare. Pastaj duhet edhe natyrisht pasione, duhet kultura, duhet eksperienca. Dhe në atë vite ishte fenomeni e radio private që ka krijuar shumë gazetare në fakt. Unë ka qenë një nga ata dietra gazetare që janë lindur pikërisht brenda ambientit e radio private dhe pastaj me televizioni private. Ato vite në Italia kishte një shpërtim të fenomeni që pastaj u ndryshua gjatë vitet, por shumë gazetare tjera kanë filluar kështu në minua rasore në përmjet të ambjentet e media elektronike të para private. Naturisht veshtjaci janë dhe ka qenë gjimon, veshtjanërish për fusha që une e kam filluar të abuloj, që ishte kronike zes, pra kontakt me kriminalitetet të Puglia, pse unë jam lindu në Leqesh, në kjo pikërish për barë Shqipria, dhe po kjo është tjetër gjë, eksperienca është vlera kryesore, gazetari dhe sa me shpejt filojnë, aq me mirë është për një gazetar. Ju folët për kronikën e zez, unë di që në 79-ën keni filluar punë në gazetën e mesditës dhe keni mbuluar pikërisht sektorin e kronikës e zez. Ka qenë një pasion prapë për të marrë me krimin, me pikërisht me në ndjekje të kësaj, apo të themi ajo ju afrua dhe ju e shfrytëzuat rastin për të kaluar nga një gazetar radioje në një gazetë e rëndësishme, siç ishte gazeta e Po, normalisht fusha më të rëndësishme në një gazeta lokale, vendore, është kronika e zezë dhe sport. Këto janë dy rruga normalisht dhe një gazetari është detyruar të ndjekë. Por janë edhe shkolla më të mirë për gazetaria, pse vlerëson shumë aspekti dhe kuptime e lajmet, që është thelbi e punën tonë. Dhe unë për sport s'kishte asë një aftësi, asë një pasion, dhe e kam filluar të ndjekë historia e kronika e zezë. E kanë ndjekur gjithmonë me pasion, se pasioni është sugjerime dhe vlera e parë të një gazetar. Normalisht për çdo profesion, pasioni ka një vlera të shtuar, por në gazetari është më se nevojshme, se pa pasion, punë e gazetare është një punë të mërshme, se nuk ka oraret, nuk ka familje, gjithmonë në për rrugë është një punë shumë e loqme. Dhe të vetëm e njëja për të balansuar kjo stres është pasion. Dhe unë për fati mirë ka patë gjithmonë një pasion të jashtëzakonshme. Dhe ka filluar të ndjek historia e kriminalitet, e ka ndjeku gjithmonë nga më të hafër,
deri në filimi e fenomenit e mafia. Se deri në viti 78-79, kër unë në filova, kishte me shumë kriminalitet rurale, se sa një kriminalitet organizuar. Pastaj në mes të vitit e 10 ka filluar ta organizone dhe krimit. Unë ka qenë gazetari i parë që ka zbuluar ekzistencë e Saka Koronita, për shembull. Unë ka qenë shkrimet e parë që ka denoncuar ekzistencë e Saka Koronita, ka qenë shkrimet e mia, dhe që nga tere ka filluar ta ndjek me duke studiuar fenomenin, pse mafia ka edhe një fenomen di prapaskena kulturore, sociale, që nuk është natyrisht nuk është lindur në Puglia, por ka është eksportuar nga rajonet e tjera, nga pjesa e tjera e Italisë, Sicilia, Kalabria, Kampania, në veçanti. Ju folët për pasionin në fushën e kronikës së zezë, por treguat e se si puna juve kanë ndjekur edhe zhvillimin e atij krimi, që nga një krim rural u kthye në një krim të organizuar që mori emrin mafia. A ka patur puna juaj momente të rrezikshme përballë krimit të organizuar? Po, normalisht një gazetare që shkruan dhe do të përmende me emri dhe mbi emri kriminalet, dhe ka, do të tregon, dhe do të investigon, do të tregon edhe prapaskene, një krimi normalisht ka patur, krijon probleme, ka patur shqetësime. Unë e një farkoa ka marrë edhe disa kërcenime, pse ka ndodhë 2-3 raste të cile, për shembull, një momenti një penduar të mafia, një nga të para, penduar të Saka Koronita, më thirret për ta dozua dokumentat që si pas a i duhet ta botonë vete në rase se i kishtë ndodhë diçka. Unë në fakt nuk mora asë gjë, pse ishte vete një biseda para prake, dhe të nesem në kjo zotri në vdic, në një sulmë, disa killera e vrisni. Dhe. Unë më janë ndodhë para 3 ditë me dy nga këto boset e Saka Koronita që ka ardhë të shpia, duke kërkuar dokumentat që kjo zotrin, si pas tregimit e ndoshtë kishte bërë në minute e fundë e jeta, duhet ta kishte dorëzua gazetari Bollino. Realisht, s'kishte marrë asë gjë, po kjo më ka kryo shumë shqetsime dhe shumë problemet e tjera. Pas, kjo është një besoj që është më se normale për një gazetare që trajton një fusha që është ndelikuar. Po unë mendoj që edhe në këto rase profesionalizmi, qetësi, seriositeti, ndërshmëri, janë ato vlera që pastaj mbron një gazetarët. Normale, është e vërtet kjo gjë. Cile ka qenë ngjarja më e bujshme që keni ndjekur në këtë periudhë? Po, vrasje pa fund, atentate mafiose, historia ka qenë shumë. Në këtë periudhë, një nga krime më të bujshme që ka ndodhur në Puglia, ka qenë vrasje një politikan. Për fati mirë, Puglia nuk është prekur pothuajse asnjëherë nga terrorizmi politik. Kishte disa baza të terrorizmi i djatas në Puglia, por jo atentat mafiose, atentate terroristet tipike si ka ndodhur një pjesa tjetër e Italisë. Por në mes të vitit 10 ka ndodhur një vrasje të një politikani, një femra, ishte Renata Fonte, ishte një ambientalist të punonte një bashkia të shoftare bashkiake. Të këshillare bashkiake në Nardò, a Ferlecce. Dhe ka qenë një historia shumë i buqme, jo vetëm për personajji VIP që ishte, kështë në sulmue, kështë vrarë, por edhe për prapaskena që kjo vrasje kishte, pse ishte lidur me mbrojtje ambienti, spekulimet, ndërtimet, planet, investimet në bregdetje, Salento, një zona që ishte shumë e bukur, shumë e mbrojtur nga vipamja mjetësore, por kishte interesa, pra kjo Renata Fonte ishte përplasur me grupi interesa që duhet të bëjnë investimet në fushë e turizmi në një zonat e mbrojtur. Dhe kjo kishte krijuar një përplasje që pastaj u përfundua me vrasje e kjo politikani. Kjo ngjarje ju ka shërbyer dhe si frymëzim, le të themi, si inspirim për të shkruar librin tuaj i pari ka qenë si gazetar. Po, kjo ka qenë. Çfarë formati ka pasur ky libër, duke krahasuar ndoshta edhe me këtë të fundit që ndoshta do flasim? Po, ajo në fakt ka qenë i pari dhe i fundi për shumë vite, pse një gazetar që punon me gazeta normalisht nuk kanë kohë për të marrë me librat. Në këtë rast unë bëra një libër për të treguar ajo të vërteta edhe një herë që për mendimin tim nuk ishte dalë në media.
Dhe unë kam botuar një libër, pastaj nga kjo libër është marrë një është bërë një film për Kinemaja me një regjisor shumë i mirë që ishte Giuseppe Ferrara, ishte regjisori që gjithmonë është marrë me tema politike dhe tema shumë nxehtë. Ai ka bërë filma për shembull për vrasje Aldo Moro, që është kryeministri italisë që u rëmbyrë nga u marpengë dhe pastaj u ekzekutua nga Brigate Rosse, ishte terrorizmi i majta italian. Ai ka bërë film për prefekti della Chiesa, që ishte një prefekt që u vrarë nga mafia. Pra, Giuseppe Ferrara është marrë gjithmonë me temat sociale dhe me politike. Dhe i rastësishë që ka lexuar librin tim dhe me ka propozuar e boj një film. Dhe pasaj, unë e ka bashkëpunuar edhe me përgatitja e skenografis, skenarit e filmi, dhe pasaj u realizuar dhe film, dhe kjo ka qenë një eksperienca, unë ishte shumë i ri dhe ishte shumë e bukur. Unë këtë film e kam gjetur edhe do kemi kënaqësinë pas pyetjes në vazhdim që të shohim një insert, por përpara se të vemi te ky insert, duhet të pyesja, duke qenë se është një ngjarje e jetuar, ngjarje domethënë e freskët atentatin ndaj kësaj politikaneje, si u prit filmi, më thënë, të krahasonin realizimin e tij artistik me ngjarjen reale, kur dëshmitarët ishin gjallë akoma. Çfarë reagime e shpati publiku pas premierës së filmit? Po, kjo ka lidhje me shumë me perceptive subjektive, se sa mua personalisht për shembull filmi nuk më pëlqeu jashtëzakonisht shumë, sinqerisht. Se kjo është pjesa e pastaj realizimi, aktorët, interpretimi, muzika, montazh, pra një film ka shumë nuance tjetër përveç teksti nga të cilë është lindru. Unë besoj që një ngjarje është e vështirë për ta rikryuar në një fiction një ngjarje reale. Normalisht është shumë e vështirë, edhe akoma më vështirë ti ke shumë të drejtë, ku është shumë hafër në kohë. Një ngjarje historike është më thjesht për ta rindërtuar. Po më gjithë e ka patur një sukses, për ishte tema shumë të rëndësishme, besoj që kjo e ka ndihmuar shumë. Me atëherë unë ju ftoj që të ndjekim një insert të shkurtër nga ky film dhe rikthehemi përsëri në studio. Quotidiano. Questo è un comunicato delle Brigate Rosse. Chi parla? Noi rivendichiamo l'attentato di questa notte. Corri, Carlo, corri! Sono le Brigate Rosse! Effettuata su cassetta. Senti un po'. Chi parla? Riceverete Cosa? Altre istruzioni per rintracciare il nostro volantino. Pronto, pronto! Avete avvisato il marito? Sì, ci ho pensato io. Era in Belgio. Il giudice Bellomo? Anche. Certo che questo sarà un bel casino. Mi hanno detto che la vittima abitava qui, dietro l'angolo, vero? Sì, signore. Commissario Colombo, buonasera. Buonasera. Tre colpi di pistola. No! Frenata! No, no, signora, per cortesia. Signora, per cortesia, si alza. No! Lei che ci fa? Non si può toccare niente, signora. Frenata! Qualcuno pensi a questa donna e noi saliamo a casa della vittima, forza. No! Che fate? Dove andate? No! Sono emersi indizi dai primi rilevamenti? Niente, mi dispiace, nessun indizio. C'è una rivista sotto il corpo. Beh, prendiamola, che cosa aspettate? Beh, noi aspettavamo il suo arrivo prima di rimuovere il cadavere. Facciamo presto. Dammi quella rivista, per favore. Attenti, non cancellate i segni. Scusi, signor giudice, posso... Signorina, per cortesia, anche no, lei. No, la prego. È una veduta aerea della città di Bruxelles. Chissà, forse voleva raggiungere il marito, che lavora in Belgio. E l'avete avvisato? Sì, gli ha telefonato il maresciallo. Commissario, se lei non ha più bisogno di me. Sì, signor giudice, avrei bisogno dell'autorizzazione per l'autopsia. Va bene, la faccio domattina. Signor giudice, c'è il sindaco, se sì. Vuole parlargli. Buonasera, signor sindaco. Sindaco, il giudice Bellomo. Signor giudice. Senta, signor sindaco, secondo lei chi poteva avere interesse ad ucciderla? La signora aveva qualche nemico, non so, in politica. No, la signora Fonte al comune era assessore alla cultura, tutti la semavano, le volevano bene. Non so, non credo che avesse nemici. L'ho lasciata pochi minuti fa al consiglio comunale. Commissario, le dispiace venire qui un momento. Che... Scusate. Ma lei non ricorda qualcosa di particolare che sia successa durante la seduta? No,
No, è stata una seduta piuttosto tranquilla. Anzi, la fonte non è quasi intervenuta, contrariamente al solito. Forse stava poco bene. Jemi rikthyer përsëri në studio në këtë bisedë të drejtë për drejtë me Cardo Bolinon. Po më tregonit gjatë periudhës momenteve që po shikoni këtë film që është xhiruar në 87-ën. Po. 88-ën. Dy vjet më pas në 89-ën ju kaloni si në Bari, si i dërguar i gazetës, por ndërkohë me detyrën për të marrë me politikën e jashtme dhe ndiqni si korrespondent lufte shumë nga konfliktet që zhvillohen në rajon. Do të bëj një pyetje sepse dhe në këtë moment keni tre eksperienca shumë interesante, si gazetar radioje në Leçe, si gazetar i kronikave të zeza në gazetën e Mesditës dhe si korrespondent i luftës. Çfarë lidh dhe çfarë ndan këto tre eksperienca njëra tjetra? Po, sensibiliteti dhe kurioziteti për lajme. Unë të tha, gazetari, kronika e zeze, shkola jasakoshme për të bërë gazetari. Dhe unë në fakt, edhe gjatë luftat, e ka praktikuar atë njëta logika që unë kam ndjeku si gazetari kronikezez, pra dëshmitare, shkon e vendingjare, ta shikon, ta bisedon, ta përpjeke ta kupton çfarë ka ndodhur. Naturisht një lufta është më vështirë për ta mbuluar, pse një lufta ka një shtrerje dhe prapaskena dhe logika shumë me ngarkuar se sa një vrasje në një vrasje rurale ose një ngjarje në një qytet. Po, metoda e punës besoj që shumë hafër, shumë një lojë. Sa i përket këtyre konflikteve që keni ndjekur në ish Jugoslavi, në Kosovë, në Irak, në Izrael, Palestinë, cili ka qenë raportimi më i rëndësishëm që keni bërë nga fronti i konfliktit? Po, unë ka qenë në Bagdad me njerë pas ndërryjet e ushtri amerikane dhe ka qenë një eksperiencë shumë e vështirë, shumë tragjike. Ka qenë në fakt në shumë vende, ka qenë në Kosovë, gjatë gjithë kohë e lufta. Une ishte, si korespondenti e agencije Lajme e Ansa, ishte në kufir me Shqipëri dhe Kosovë, dhe ka qenë dëshmitare të vrazë, eksekutime, pse gazetare, unë ka Sipër, po shikon të që apo ndodhe poshë, ishte një historie, ka qenë në Macedoni, në gjatë revolta. Ndoshta eksperienca me fort për gabi pamja personale ka qenë Izrael. Izrael dhe konflikti palestinese. Unë kam qenë atje shumë shpesh si i dërguar të agencianë, sepse ishte pjesa në kjo pull për lufta që ishte ndërtuar pas viti 2001, pas historia e Kula Binjake, agencia ANSA, si shumë agencia në bote, ka ndërtuar një pull për të mbuluar gjithë luftat në për botë. Dhe unë ishte një nga tre gazetare përfshirë në kjo, për këtë arsye jam lëvizur shumë. Por Izraele ka qenë një nga eksperienca më dimshme, më trondizur. Edhe si i dërguar ku shkova atje për 3-4 javë, ose një mua, ose 2 mua, rastësisht, pasaj këteva në Tiranë, se baza, se lija kryesore për punën time ishte Tiranë, sikur ka shkuar atje si korespondenti përheshme, e kam qenduar atje 2 vjet e ca, dhe prapë historia e palestinese pavarësisht nga gjendje lufta apo jo, është një historia shumë tragjike. Dhe për një gazetar është një eksperienca shumë i tronditës, unë besoj. Unë kam zbuluar dhe një gazet, një moment takimi që keni patur me liderin e lëvizjes, me Arafatin atyre, ka qenë një kontakt i rastishëm, apo një tendencë tuaja për të marrë intervistë, e keni takuar Arafatin, a keni ndonjë mbres nga i vetë? Unë e kisha takuar Arafat disa herë, edhe ku ishe në Tunisi, edhe kur ishe në Esilio në Tunisi, dhe unë shkova tje dhe unë intervistova tje, edhe kur pastaj ishte në Palestinë, në Ramalla, dhe kjo ishte historie bugur, përse kjo foto që ti e ke gjetu, është një foto që është marrë nga një gazeta arabe. Dhe rastësisht e kishte kapur, ishte edhe unë brenda foto të gazeta. Pra është një gjë absolutisht shumë e rallë edhe për mua. Dhe kjo moment ishte një momenti kër Arafat kishte dalë nga Mukata, që ishte selia, it quarter, që kishte në Ramala pas një refimi
di Samuyor in Ghana e forza israelite. Ai me ne fundi ishte liruar, kishte dal, kishte takuar me njerës, dhe kjo ishte takimi i parë me një gazetar të huaj. Nuk ishte një konferenca për shtypi, ishte një momenti shumë rastësore, dhe ishte një ditë me njerë pas lirimit e Arafati, që qeveria izraelite kishte njoftuar, ne jemi gati për të filluar bisedime me pace me Arafat. Dhe pyetja ime ishte, ti e gati për të filluar bisedime me Izrael, pse a ishte moment se sa po kishte dalë, unë punoj për një agencia lajme, që mjaftot një po apo se një jo. Dhe përgjigja ishte? Ishte po. Dhe, kjo ishte koha e intervista, por ka qenë një lajme shumë të rëndësishme, pse ishte për erë të para Arafat e pranonte ta rifilon ulejnë të avullin e bisedime. Tre dvije pashe. Dhe pikërisht dhe të momenti, një gazetar palestinës e ka bërë një foto, dhe pastaj ga mira foto të patjetë që janë bërë atë ditë, e ka vendosur asnjësisht foto me gazetar italian. Ju thatë pak më parë që një gazetari që ka një ritëm të tillë si që jeni ju, do më thënë që gjithmonë pranë lajmit, gjithmonë në teren ku ka konflikte, nuk i mbetet kohë, nuk ka kohë që të ulet të shkruaj. Gjithsesi, e keni patur dëshirë që një moment të ulesh dhe të shkruanit diçka për gjithë këtë ngjarje të rëndësishme që keni përjetuar? Sinqerisht jo. Për një arsye shumë e tillë, unë kam shumë respekt për libra. Libra është një gjë që rrin, që vazhdon, që ka një jetë shumë e veçantë libra. Unë e kam provuar eksperiencë kjo libri i parë, kjo La Posta in Gioco, edhe tani pas më shumë se 30 vjeç, njerëz më kërkon informacioni, bën konferenca dhe më thrasin për të folur për kjo historia të Renata Fonte. Dhe shumë kolegët e mia edhe të huaj edhe italiane, shumë shpesh bëjnë rinë dy muaj në një vend e boton një liber. Kjo me duke që është një afrimi shumë si përfasore. Një liber është diçka më seriose dhe pretendon një gjë, një përkushtimi ndryshë nga aji koa dhe ato perceptimi si përfasore që një gazetare edhe nëse një situatë tragike mund të pastaj, mund të transferon të lexuesi. Dhe për këto arsye unë gjithmonë në s'ka qenë shumë predisposua për të botolue. Se mendoja që nuk ishte me informacioni të mjaftushme për të bërë një libër tamam. Më pëlqeu argumenti juaj, jo vetëm logjikshëm dhe i sinqertë, por edhe profesional, domethënë për qasjen që keni ndaj librit dhe seriozitetin me të cilin duhet shkruar një libri. Gjithsesi unë dua të vinë një moment shumë të rëndësishëm, them për ju edhe në aspekti profesional, por edhe personal. Pikërisht në momentin kur vendosni për të vendosur në Shqipëri për të qenë pjesë e krijimit të një grupi mediatik. Çfarë kujtime keni nga situata e gazetarisë në fillimin e viteve 90 në Shqipëri? Po unë erda si i dërguar te La Gazzetta del Mezzogiorno, dhe erda pse ishin ditë që 2500 shqiptare që ishin bllokuar brenda ambasadë amerikane, ose më mirë ambasadë italiane ishte atëre, ishte ambasadë italiane të kaluan amerikanet, kishin ngarkuar di dy anije ishte debua drejt Italis. Dhe në të njëta ditë, unë ishte në një traget turistike që nga Otranto ishte njësu për në Shqipëri. Dhe unë erda këtu si turist gazetarët dhe u zbulua një vend që për mua, unë jam nga Puglia dhe gjithmonë kam parë kjo malet shqiptaret që duke në her pasere kur ka koha e mirë, duke edhe nga bregdeti italianë. Ato kjo horizont me vlora ishte dukshme. Dhe ishte ere e parë që unë mund të vinë këtu në një vend që ishte shumë i mistershme për italianë, që ishte vend i mbjullur dhe po thua zdi gazetari ishte ardhë këtu në Shqipëri. Dhe unë këtu zbulova një vend plot me kërkesa, plot me stimul, dhe plotësot të shumë atë nevoj për kuriositet, për që pasionin ti me si gazetar gjithmonë më kërkonte. Dhe pastaj rastësisht zbuloha për shembull që këtu nuk ishin gazetat, edhe nëse akoma nuk ishte filluar pluralizmi fillon të pas pak muaj, dhe ishte vetë një gazet, ishte Rilindja Demokratike, që në ora 5 mëngjesi, 6 mëngjesi mbaronte, pëse ishte pak letra, dhe për mua ishte habiqme, si kam vinte nga Italia, kur gazeta rinë atje në stok, me qindra mira kopje, pashitura, dhe këtu kishte një kërkesa të jasakoshme. Dhe pastaj unë e kujtova një zbulova rastësisht, duke folu me botuesin tim në Bari,
Që nga viti 1927 deri në viti 1939, Gazeta e Mezzogiorno kishte botuar një edicion i shqiptar. Pastaj vinte pushtues fashistet dhe u blokua gazeta. Por ideja linde kështu rastësisht, pse nuk e rifilojnë ta botojmë një gazeta në Shqipëri, nga momenti që atë nuk ka gazetat. Dhe pikërisht për këtë aventurën, të thuajmë gazetareske, do më thënë në Shqipëri, unë duhet të qëndrojmë pak gjatë, por me njerë pas një hapësirë publicitare dhe rikthehemi për të vazhduar pikërisht këtu ku e lam. Patjetër. Jemi rikthyer në këtë bisedë të drejtë për drejtë me Carlo Bolinon këtu në studion e emisionit Ora Kultur. Po flisnim, Carlo, për pikërisht për momentin kur vini në Shqipëri dhe hidhni një iden tek botuesi juaj në Itali për të rihapur gazetën në Shqipëri. Si vazhdoi kjo iniciativë? Vazhdoi që problemi i parë ishte ta gjeni redaksia. Dhe unë gjeva kjo ambientin e një shtëpia i vogle, dy doma me kuzhin, të rrugë e Dibres, ishte banua nga një familje, një grua italiane, ishte martua në Shqipëri dhe kishte ngelu këtu për gjithë jeta, dhe ndërko që ajo me në fund mund të rikëte në Itali, ajo kishte shpia bosh dhe u mora në Qira, dhe filova me 2-3 gazetari, ishte Fatos Bagjaku, që tani është gazetari i famshme, po atere ishte në filim të karriere vetë, Edmond Laci, prapë është një gazetari me sot me një emër e madhe, Andrea Stefani, dhe me shtë tyre edhe Alba Maltesi, që u fillu atje si përkthues filimisht, po saj pas pak jave u shpërtenere në Alba kjo pasioni për gazetaria, dhe pas taj me Alba kemi vazhdua një historia tjetër që është paralel me historia profesionale, ka qenë historia personale, jemi fejua dhe tani jemi martua, kemi një goca, pra bjetojnë bashkë që nga tere. Do flasim edhe për Kardotën e vogël, prodhimin tuaj. Gazete, fillimisht problemi ishte të ambulojnë, pse kishte një problem. Dhe kjo problemi ishte fakti që në Shqipëri pikërisht mundësie për të printuar gazeta ishte shumë pak, dhe ideja ime ishte të printojnë në Bari, dhe të asire këtu me avioni, po deturimisht me një ditë avones. Dhe pikërisht kështu, ne kemi punuar për 6 muaj, duke botuar një gazeta përdiqme, por me 24 orë më vonë. Dhe pavarësisht nga këto, ne kemi filluar të konkurojmë me treg, në treg. Po kishte një temë që gazeta e tjera nuk e trajtonte dhe ne po, dhe ishte Kronika e Zezë. Pra në gjithë gazeta shqiptare atere, Kronika e Zezë ishte një tema tabu, per efekti e një tradita edhe komuniste, të propaganda, një lajme të një vrasje, nuk ishte për situatë si lajme. Dhe dilte në gazetat të tjera me 5, 6, 7 ditë vones në krasimi me momenti e njarje. Atere, unë shfruzova kjo fakt, kjo bozhleku të tregu, edhe për eksperienca personale në kjo fusha, se njifti shumë mirë. Edhe për të shfruzuar kjo koha, kjo disavantaj kohore që une kishte, pra u do të gjej lajme që mbjeton të 24 orë, që nuk ishte pak, dhe lajme kryesore ishte, fushat e muqve ishte pikërisht Kronikë e Zezë. Po kjo pasaj me ka krejua edhe një perceptimi i keqë, se edhe qeveria e atere, edhe ndoshta një pjesë e opinioni publike, me ndonë të që qëllimi gazeta që ishte fokusuar në Kronikë e Zezë, ishte për të shpifur Shqipëria. Apo për të nëzirë realitetin. O për të e, o për, bravo. Ndërko që ishte kret kundërë, ishte vetëm një ekspedient editoriale për të mbjetuar në një treg, që për mua ishte i veshtirë edhe pse ishte një gazetarët e huaj. Po me gjithat e, kjo ka qenë veshtesin e filim, pasaj ka patu edhe veshtesit e tjera, edhe me nuatje politike në ditë në vazhdim, por filimi ka qenë shumë entuziasmante me këto kolege kemi ndërtuar një gazetaria krejt ndryshe nga ato forma e gazetaria që ekzistonte në Shqipëri. Dhe kjo me ka edhe ndëruar me emri të babai e një pjesë e gazetari shqiptarë. Po, prej asaj medi ka ndalë shumë gazetarë. Po ideja për të shtuar dhe mediat të tjera, dhe të themi televizionin, apo radion, apo agjensinë informacionit, erdi si nevoj e mungesës për sërit të tregut të një shërbimi tjetër, apo cila ishte arsyeja që ju u zgjeruat nga një gazetë
Kjo, në disa media të tjera. U mendoj që kjo ka qenë një efekt i natyrshme te një tregu që është multimedial. Një vete një gazeta është shumë e vështirë që mund të mbjeton. Dhe pastaj një lajm duhet ta çarkullon. Dhe sa më shumë çarkullon, aq më shumë pasuron dhe thellohet. Dhe ne fillimisht vetëm televizioni ishte, vetëm gazeta ishte pak ngusht. Atëherë kemi filluar ta mendojmë për një edicion, një agjencia lajmesh online, ishte viti 2000, dhe sa po kishte filluar, ishte hapur tregu e internet në Shqipëri. Dhe unë kujtoj veshtërci për të kapur një linja, për të nxjerrë informacionin në një server që her pasere shkon down, ishte vështirë për të mbajtur. Pra, ishte koha tamam në fillim. Dhe pastaj nga gazeta kemi kaluar në një radio, pastaj në radio, në televizioni, po gjithmonë si televizioni lajmish, se kjo ishte formatimi. Dhe kemi qenë të parë që kemi nxjerrë në Shqipëria kjo modeli e informacioni lajmish që tani e kemi edhe disa modele të tjera, si për shembull televizioni ku jemi këtu ose të tjera. Është interesante gjithë historia juaj me këto media, por gjithsesi prap duhet i lëm kohën e duhur dhe librit, sepse ajo është libri është ngjarja jonë kryesore. Do të pyes për titullin. E vërteta për armët kimike në Shqipëri si nën titull të heshtja e dyfisht. E vërteta, mendoni se nuk është folur sakt deri tani, nuk ka qenë e vërteta e folur deri tani për të histori, apo ka qenë një e vërtet jo e vërtet? Unë mendoj që historia e armët kimike si është trektuar, është treguar në për media, ka qenë një historia shumë emocionale dhe në një moment emocionale, dhe detyrimisht në një forma jo komplet, jo totalisht e sakt. Dhe kjo ishte qëllimi për ta filluar kjo sfida, pse gjithmonë duke respektuar shumë libër si instrumenti komunikimi, jam përpjekur shumë të bëj një libër të ndershme. Pra, sa me shumë të sakt, me shumë pak opinionet, bile nuk ka asnjë opinion nga anëtime brenda libri, ka vetëm informacionet që natyrisht mund të ketë një interpretimit e informacioni që unë kam përmendur, po qëllimi nuk është ta shprej një opinionin tim, jam pro apo kunder. Po tjesht ta mbulon një, ta mbushe një boshleku informative që përmendimin tim ka patur, pa jo për një arsye të veçanta, përveç emocione dhe edhe shpejtësi e ngjarje, pse kjo historia u konsumua në një kohë shumë e shkurtër, pavarësisht nga përmasat e jashtëzakonshme që kishte. Ju në disa intervista të mëparshme jeni shprehur se ky libër është shkruar në formatin e një instatbook. Çfarë është ky format libri dhe pse zgjodët pikërisht këtë format libri? Po instatbook është një formula pikërisht një kompromis midis gazetaria dhe autorit një libër. Libri është një gjë shumë të rëndësishme. Gazetaria është një gjë pak më lehtë edhe nëse prap të rëndësishme. Istanbuk është një gazetare që boton në një kohë të shkurtër, pra shumë hafër me ngjarje, gjithë informacionit të mundshme që arrin ta merë përveç ata që janë botuar. Kjo është një praktika shumë e njohur në për Europa, në shtetet e bashkuara, gazetarë amerikanë janë mjeshtër për Istanbuk, ata bile e boton një javë pas ngjarje. Unë këtu e kanë konsumuar 3 muaj pas ngjarje, pra ishte instant deri diku. Por, me gjitha të e në Shqipëria, kjo praktika nuk është zbatuar asnjëherë. Më shumë libra e gazetaje këtu janë libra analitike me opinione, me analiza, ndërsa unë jam përpjekur të bëj një libër kryesisht me faktet dhe brenda një kohë relativisht e shkurtër. Duke qenë se libri këtij formati shkruhet shumë afër me ngjarjen, a janë të pranueshme, të themi edhe informacionet jo të sakta, pranohen, janë normale që në këtë zhvillim ka të shpejtë ngjarjeve një fakt të mos jetë shumë real. Si garantoni saktësinë e faktit që e shmangni pikërisht një dezinformim, domethënë? Po, 3 muaj për të 3 muaj për të verifikuar një lajm është mjaftueshëm. Besoj më se mjaftueshëm. Ne jemi mësuar ta punojmë me sekonda. Tani informacioni edhe në Shqipëri ka rritur me një shpejtësi të jashtëzakonshme. Nëse mendojmë që para 20 vitesh, kur unë filova këtu në Shqipëri, një vrasje dilte në media 7 ditë pas ngjarje. Tani, edhe këto televizione, gjithë televizione në lajme, që del 3 sekonda pas ngjarje. Pra, shpejtësi, ne si gazetari jemi mësuar të punojmë me shpejtësi. Pra, 3 muaj është një kohë jashtëzakonisht të gjatë
për ta verifikuar lajmin. Natyrisht rreziku për të edhe për të botuar lajme e pasakt ndodhe gjithmonë edhe për historianet. Ne kemi historia 100 vjeçare që nuk janë treguar deri në fund me një atë sakta. E rëndësishme që ka një ndershmëri për të botuar lajme të sakta. Pastaj gabime janë të pashmangshme. Janë njerëzore. Gjithsesi është e rëndësishme që keni filluar këtë libër jo në zemër të problemit, por jeni tërhequr shumë kohë mbrapa. Keni filluar me një panoramë të zhvillimeve në Afrikën e Veriut, me atë që u quajt pranvera arabe, por edhe me konfliktet në lindjen e mesme. Përse keni bërë këtë hyrje të tillë? A mendoni se ka qenë i nevojshëm kjo panoramë për të shpjeguar thelbin e ngjarjes në Shqipëri? Po, absolutisht po, pse historia e armë kimike në Shqipëri nuk është filluar në Shqipëri, ka filluar në Damask. Ka filluar pikërisht në të njëjtën ditë, ishte 21 gusht, kur Edi Rama kishte mbledhur në Vlorë qeveria e parë, edhe pa e mëruar akoma, po kjo është një rast, një koincidencë nga të cilë unë ka filluar pikërisht libri. Unë mendoj që kjo përshemu kjo informacioni pra paskena ndërkomtare të historia armikimie ka munguar totalisht në shtypi shqiptar. Përveç raste shumë rral, gazetarja marrë me shumë ngjarje e sotme, pa pjutur po këto arme kimike pse duhet ta dalin nga Siria. Si është arritur marrëveshje midis Siri dhe Rusi dhe Shtetet e Bashkuar, si ka mundësi që OKB vendosi një rezoluta dhe që përshin pastaj në funde edhe Shqipëria. Pra, unë mendoj që gjithë kjo lëngë në të cilë është përgatitur historia shqiptare, unë mendoj që ishte të nevojshme të tregojnë me një kapitull apostafat. Dhe vërtet, nëse e lexon, t'i jep goxha informacion jo thjesht për zhvillimet në ato zona, por është informacion i cili i shërben hap pas hapi zhvillimit të ngjarjeve në këtë libër. Ju thatë pak më parë që vetë edhe si natyrë, po edhe Instant Buku nuk të lejon që të kesh qasje personale, interpretime personale, por unë me kënaqësi kam nënvizuar 2-3 momente ku ndoshta në mënyrë të pa logjikshme ju kanë shpëtuar si qëndrime. Dhe duhet ta verifikoj të parin, shprehni se për herë të parë në 2 vjet tragjedi civile, flistin për Sirin, më në fund komuniteti ndërkombëtar indinjohet. Dhe bëhet fjalë për një indinjat kur ka 100.000 persona të vrarë. Dhe thoni se 100.000 të vdekur të shkaktuar nga konflikti nuk mjaftuan për të bindur diplomacinë perëndimore dhe administratën amerikane, për të zbritur në fush si që ka ndodhur në fakt në krizat të tjera rajonale. Ka një qëndrim tuaj jo shumë optimist ndaj qasjes që ju bë çështjes së Sirisë. Mos u la pak gjatë të agravonte ajo situatë atje, derisa u bën një moment që arriti me përdorimin e armëve kimike? Po për fat të keq po. Unë mendoj që tragjedia dhe kriza siriane është ka kaluar jashtë kujdeset e diplomacia ndërkombëtare për shumë kohë. Dhe kjo e ka lejuar Bashar al-Assad ta provokon pastaj komunitetin ndërkombëtar deri te përdorimi i armë kimike. Ndërryje amerikane dhe në përgjësi të diplomacia ndërkombëtare, pse nuk është vetëm faja amerikaneve, ka du shumë vonë. Në krasi me disa krizat e tjera, që për rrasë shumë qudiqme, janë me ose me mediatike, ose me intrigus nga pipamja ekonomike e financiare, si për shembull Irak, ose Afganistan, ose Libia, a i që ka ndohë në Libia, me njere ka shkatuar reagimet nga komunitet nërkomtare. Ako me shumë Egjipt ka kryuar me njere reagimet dhe mobilizimi e opinioni nërkomtare. Ndërko që Siria është një lufta herruar, po duhet herruar, ndryshe nga Ukraina, për shembull, kur me njerë pas filimi e kriza dhe përshkallëzimi ushtarake me përfshirje të Rusia, me njerë komunitetin ndërkombëtare ka reaguar. Dhe sa në Siria, lufta ishte duke produar viktima prej 2 vitesh, para se me në fund pas kjo sulmi kimike, Shtetet e Bashkuar dhe Rusia si rrjedhoja po reagon. Dhe kjo, për mendimin tim, ka qenë një reagimi shumë i vonuar.
ka qenë të paktën reagim dhe nuk ka qenë reagim vetëm i këtyre, së pari ka qenë sekretari OKB-s Tony Ban Ki-moon, pastaj një numër ministrash të jashtëm të Francës, Italisë, Gjermanisë, Anglisë, bile edhe Catherine Ashton, ndryshe nga erët e tjera, e prish atë rregullin e saj të një qëndrimi pak korrekt, thoni ju. Si mendoni, ka qenë një reagim parimor, apo ka qenë një reagim si rezultati një frike i mos përhapjes së kësaj problemi të arme kimike jashtë kufirit të Sirisë dhe bëhe një problem më rajonar dhe më global? Sepse mendoj se 100.000 të vdekur, qoftë nga armë konvencionale, apo qoftë edhe nga armë kimike, nuk kanë ndryshim të madh. Ndryshimi është lloji i viktimës që shkakton armë kimike, pse është e vërtetë që edhe armatime konvencionale që në fakt qytetërisht tani vazhdon të prodhojnë viktima në Siria pas një lloji ndinjata ndërkombëtare, por armë kimike shkakton viktimat edhe të pafajshme, pra ato efekte kolaterale të një sulmi kimik është jashtëzakonisht më e lartë se sa efekte kolaterale të një bombardimi zakonshme me armatimet konvencional. Dhe pikërisht pamje të fëmi, të gra, të helmuar nga një armë kimike, pse armë kimike ka kjo efekt që nuk e preken trupi, ato të helmon dhe të vrizni pa me hajrë, pra është një gaz, forma... Pa erë dhe pa ngjyrë, si sarinjë dhe... Pikërisht, pa, shpesh edhe pa dëmtuar muret, shkatron një familje të tërë. Dhe kjo loj armatimi ka shkatron shumë frikë në opinioni publik. Problemi është pse, dhe kjo është pyetje tuaj shumë korrekt, pse viktima të shkaktuar nga armatime konvencionale nuk kanë prodhuar asnjë reagimi ndërsa armatime kimike po. Përgjigja është pse armatime kimike mund të eksportohet, armatime kimike mund të përdore edhe në për qytete europian, dhe një vend që ka kurajo për të përdorë armatime kimike në vitit 2013, meriton një ndëshkim ndërkombëtar, pse është një vend të rrezikshëm. Është shumë interesante në libër të lexohen tre hipoteza që ju keni ngritur mbi personat që kanë dhënë urdhër për përdorimin e armë kimike. Variantin e parë, hipotezën e parë, ju shtjelloni idenë që, siç edhe u akuzua nga qeveria e Basharit, që këto armë kimike mund të jenë të përdorura nga ushtria qlirintare e Sirisë. Hipoteza e dytë është për një krah brenda qeverisë, brenda ushtrisë së Bashar Asadit, i cili donte të diskreditonte një grup gjeneralësh, dhe variantin e tretë, hipotezën e tretë, që armët kanë qenë të përdorura nga vetë Bashari si sfidë ndaj Komitetit Evropian dhe Amerikës, sepse ka qenë i bindur që ata nuk do kishin fuqi të reagonin. Sot, pas gjitha periudhe, për cilën hipotezë jeni bindur që ka qenë më saktë dhe më e vërteta? Po, unë besoj që investigimin ndërkombëtare, duke filluar nga raporti e veshguesit të OKB, e kanë konfirmuar që armatime janë përdorur nga ushtria dhe nga njerët e Bashar al-Assad. Edhe pse ishin ata që kishin në dorë gjithë mundësie teknike për të përdorë një arsenal kimik. Pavarësisht nga fakti që hipoteza e tjera ka qenë në tavolina, janë përdorur më shumë nga Rusia dhe nga vetë regjimit e Bashar al-Assad për të diskredituar qëndrimi e Shtetet Bashkuar dhe për të zhmangu një sulmi ushtarak të Europa ose të Amerika ndaj Damasku. Po besoj që tani është po të të qartë edhe fakti që Bashar al-Assad e ka pranua me në fund të dorëzon arsenali kimike, pikërisht e arsenali që duhet vinte në Shqipëri, është prova që e në fund e fund i pranon edhe faj që kishte në sulmi të Damasku. Po, arsyeja ka qenë një sulm ofensiv ndaj kundështarëve të tjerë, apo ka qenë sfid ndaj Bashkimit Evropian dhe Amerikës, një element që ju e nënvizonin në librin tuaj? A ka patur informacion Bashari që zoishte në gjendje të organizoje një luftë kundër tij ashtu siç edhe nuk organizua? Po, ndoshta nuk ishte në mundësi për ta parashikuar, por ai kishte bindje totale për një mbështetje të fortë nga Rusia, për një mbështetje edhe thethtorazi nga Kina, që ishte gjithmonë ka qenë kundër ndërri ushtarake të Shtetet e Bashkuar, dhe ndoshta ka patur edhe kjo që limita provokon Shtetet e Bashkuar, që kishte përkaluar ato linje e kuqe që Shtetet e Bashkuar kishte vendosur, dhe për të treguar edhe për efekti e opinioni politike të brendshme, sa fort
ende jamse, kur ka ndodhur sulmi ku i mike, ishte në momenti që dhe cili Bashar Assad ishte në rrenje, pra kishte perceptimi që rezistenca kundër regjimi ishte duke fituar. Dhe kjo sulmi ka krijuar jo vetëm frika nga sulmuesi, nga gerilja, por edhe perceptime një forca për të sfiduar fuqia më të madhe e botës që ishte Shtetet e Bashkuara. Dhe realisht, ai që ka ndodhur tregon që Bashar Assad është akoma atje dhe nuk është më i dobës se përpara. Bile është më i fortë sot se sa para 6 muaj. Po sa i përket deklaratës të sekretarit të shtetit Kerryt, ju keni dy opsione, një e trajtoni si gaf, deklaratën e tij apo të themi përgjigjen që i jep gazetarit për një mundësi hipotetike për mos sulm ndaj Siris, por edhe si një deklaratë të qëllimshme. Sot si e shikoni, ka qenë gaf apo ka qenë fillimi i zgjidhjes problemit interesante si për Rusin, po ashtu edhe për Amerikën që i shpëtojnë në farë mënyre fytyrën. Vete për të shpjeguar edhe pak të leshikue që nuk kanë lexuar libri, momenti e John Kerry ishte në Londra, ishte në moment kur... Anglia që thënë jo në mbështetjes... Pikërisht, Barack Obama kishte marrë refuzimin nga Londra për të bashkëpunuar me sulmi, ishte duke pritur një vot nga Kongresi Amerikan, që ishte shumë e vështirë për të marrë leje për të sulmuar Siris, pra Obama ishte në një kënd, ishte një pozicion shumë kritike. Nga në tjetë kishte Rusia, që prapë ishte në një ngort, pse ishte kunder sulmi Amerikane, por nuk ishte një zidje, një rrugdalje. Dhe të dyja pale ishte në një pozicioni kritike. Gja kjo konferenca për shtypin një gazetari në forma provokative, u pyetë John Kerry qa duhet të bojnë ta një Siria për të zhmangur një sulm. Dhe aji, John Kerry, doshta në një forma provokative, u përgjigjë, mjafto që dorëzon arsenali kimike dhe pik mbaron puna. Po aji nuk arrita dorëzo, pse e shumë pa kohë, është një javë, ne pas një javë do sulmojmë. Në fakt, kjo ka ndodhur duke si një batuta, dhe une ka cilësua si gafa, se kjo ka shperdoru me njerë nga Moska. Në 24 orë është... Brenda pa korë, ata e kanë propozu, e ka folu me Damasko, dhe Damasko bashkë me Moska ka dalë një deklarata publike, ne jemi gati të dorëzojmë arsenali kimike. Pra, ishte një pranimi e propozimi amerikani pa përmendur Amerika, dhe në këtë moment Amerika nuk ishte asë një mundësi për të vazhduar kërcenimet për një sulmi. Pse, pikërisht, aji paradoksit e John Kerry ishte realizuar në një plan konkret pace. Dhe nga këto momenti, pastaj ka filluar bisedime, negociata dhe qëndrimi i Barack Obama o arkivuar përfundimisht, pra opcioni ushtarake arkivuar, dhe një farë mënyre edhe e i ka dal nga një problem shumë i vështirë, pse nuk ishte një rrugdalje politike më mirë se sa kjo. Ju... Po në kryeministrit shqiptar Ramës ndaj ofertës që i bëhet në vizitën e tij në Washington e konsideroni pak se një si keq kuptim leksikor. Më tepër se sa një keq kuptim leksikor, a mendoni sot se ka qenë një po pak e nxituar, nëse do krahasoni mungesën e bazës ligjore, kushtetutën që nuk të lejonte, mungesën e infrastrukturës dhe kapaciteteve njerëzore brenda Shqipërisë, ka qenë një po ndoshta e pa diskutuar fillimisht me shumë faktor dhe aktor brenda Shqipërisë? Ne do të mendoj kur ka ndodhur kjo, kur ka filluar kjo historia. Historia ka filluar në 27 shtatori. 27 shtatori ishte një ditë para votimet të Kombeve të Bashkuar, pikërisht për rezoluta, që me mënyra përfundimtare kishte një zgjidhje midis Rusia dhe Shtetet e Bashkuar, dhe kishte regulimi për çështje për kriza në Siri. Pra në këto momenti, Zoti Rama ishte në New York, dhe po dëgjoj si pyetje nga një zyrtar i lartë e Departimenti Shteti, nëse ishte dakord të marrë pjesë në zgjidhje e çështje e arme kimike. Dhe u përgjigje po në parim. Unë e kam quatur si ekuivokë leksikale, pëse një po në parim në Shqip, është po thuesi një ndoshta, po kej dakord flasim. Një yes në parim është një yes për Amerikanët. Vetëm se është një diçka që prodhoi një histori shumë të gjatë e cila... Po, unë nuk mendoj që për Rama, Zoti Rama ishte mundur ta përgjigje me një jo në authoritare. Një po në parimi ishte një ndoshta, okej, po flasim. Dhe në fakt, a i ka vazhduar të diskutuar, të negocion
për me shumë se një muaj para se pastaj historia të hapet të bëhet publike dhe në për media. Kjo është një histori shumë e gjatë që unë do kisha dëshirë që publiku ta lexojë vetë sepse është goxha interesante. Ti rikthesh atyre ngjarje dhe me një këndvështrim tjetër që është këndvështrimi juaj nga brenda sepse keni patur mundësi të merrni informacion nga njerëz shumë afër burimit të informacionit. Dhe jam i sigurt që njerëzit do ta rimarrin librin në dorë për të rikthyer edhe një herë në këtë situatë. Por në këtë minuta të fundit që kemi, unë dua të qëndroj në dy pika. Shkurtimisht, jeni nderuar nga presidenti i Republikës si gazetar që keni sjell goxha vlera në gazetarinë shqiptare. Keni ndier këtë çmim si një çmim të një presidenti të një vendi të huaj që i jepet një qytetar italian apo si presidentin e vendit tuaj, pas kaq vitesh dhe kaq pune në Shqipëri? Po, ajo në fakt ajo medalje më ka ndëruar jashtë shumë. Jo vetëm pse vinte nga një vend të huaj, në të cilin un ka qenë gjithmonë në teftuari në një farë mënyre, po edhe nga një persona me të cilën unë nuk ishte një marrëdhënie personale shumë hafër. Ishte një president që unë respektova, por vinte nga një historia politike me të cilën jo gjithmonë unë u përputa. Dhe për këtë arsye e kam vlerësuar akoma më shumë se vinte nga një pala që realisht nuk ishte qenë gjithmonë afër meje. Dhe nga këto momenti unë kam respekt për Zoti Bamir Topi, është rritur, dhe vlerësimin ndaj figura që ai ka, edhe forma si forma politike, dhe modeli politike, unë ka respektoj jashtëzakonisht shumë. Edhe afër fundit, ka bërë përshtypje dedikimi që keni bërë këtij libri. E keni dedikuar Albës dhe vajzës tuaj Karlotës. A është pak e rëndë nesër pas nesër Karlota do rritet dhe do lexoj një libër për një tragjedi, apo prak tragjedie për vendin e saj, dhe dedikuar një vajze që është 9 vjeç sot apo 10? 6 vjeç. 6 vjeç, shumë e vogël. A është Karlota një të themi një projektim i arshëm i dy gazetarëve, për një gazetare të arshme? Unë mendoj se po. Karlota është goca e ishte italo-shqiptar, flet italisht dhe shqip në mënyra të jashtëzakonshme dhe është një gazetar i lindur, absolutisht. Është goca e dy gazetarëve, është gazetar i lindur dhe bila ajo më ka ndjekur gjatë përgatitjes të librit. E ka gjukuar kopertia të libri para se të tjera, me ka sugjeru edhe disa korrigjime, naturisht si një goca 6 vjeçare, por unë mendoj që është gazetare i lindur edhe ajo. Jam i sigur që edhe Alba, më tepër se sa si bashorte, ka shërbyer si profesioniste në këtë libër, ndoshta me redaktimet apo me qasjet. Absolutisht, atë Alba me ka ndihmuar shumë, jo vetëm me sugjerime profesionale, por edhe me qetësimin që Alba më transferon gjithmonë. Mm-hmm. Karlo, unë do kësha dëshirë të vazhdojnim akoma, sepse tema është goxha interesante dhe pyetjet janë të shumta, jo vetëm për mua, por edhe për ata që na kanë ndjekur, por minutazhi ishte ky që kishim në dispozicion. Unë ju falenderoj që gjetët kohën dhe erdhën për të folur, jo vetëm për librin, por u kthyem shumë vite mbrapa në fillimet e karrierës tuaj dhe folëm goxha gjëra interesante. Do të shpresoj që një rast tjetër të ishim përsëri në studio për të biseduar së bashku, për një temë interesante doshta që do të na afrojë. Patjetër dhe me shumë kënaqësi. Të nderuar teleshikues, kjo ishte biseda për të mbrojmë, do të takohemi të shtunën tjetër me një personazh tjetër ku do të kemi mundësinë të flasim si gjithmonë për çështjet e artit dhe të kulturës. Deri atëherë, natë mirë dhe mirupafshim.